vdes, ajo vajzë simpatike, që mundohet jetë si ty, atë jetë të tregojë qytësinë e saj, në një mënyrë të luaj me të gjithë pa vrarë shpirtin apo ndjenjat e asë njërit për tyre. Në këto vajzat, do ke dikur si dashurot me fërte? Aty do krijoj një lidhje fortet? Aty më ai fakt më çudit një çik dhe atë se kam parë akoma, duke qenë që kam qenë brenda vet. E kam parë që okay, tani i ka rrëmbyer loja, por në njëherë thonë që dashuria nuk është lojë. E fortet. Po dashuria mund nisi nga një lojë. Kështu që le të shpresojmë, le të shpresojmë. Sofia, jemi shumë kurioze, po do lindin një çift ose do jetë thjesht një shoqëri. Kush janë çiftët si ja, kanë kështu pikë pyetje, Dea dhe Amos? Dea me Amosin nuk e besoj të ashtu, Dea është duke eksperimentuar dhe poshtë Amosi është në qikë i dhe nese. Nuk i shikon si qiftë? Nuk i shikoj si qiftë, me gjitha të unë e shokë Dea që mund të lidhët me dikatje, sepse shumë e qitër dhe shpresoj që ta gjej vetën atë gjithë. Për në të kësikur të asë i kanë dikush për jash, ose kam kuptuar keshion? Ka pasur dikush di gjohë, por nuk e di nëse është në basë nuk kanë lidhjet forta, nuk e dhe dhe. Po Luis e Kjara, ato të dyja, Luizit dhe Kjara, për mua njëse si një loje Luizit, që është një lojta shau shumë i fort, edhe që i logarit gjithë gjërat. Muna duke si kura i vdes për të vaj, si ka ato sy si shkëlqenë kërë shikon Kjara. I shkëlqenë edhe unë ata e pash, dhe më të duke galuar ditët, e shikoj e vështroje dhe i thoshe të gjohë Luis, fortet ti në qopë se do këtë gosën, bëj një dy gjerë që thot ajo drejshë e mori. Ka nevoj për qiko dhe për të kuptuar. Luizi është si tërmet, dhjetë fort për fort i zdi nga të mbrosh. Gjithmon të veqë i bu. Dojë qiko dhe Kjara. Po kush do gatuaj tani, si nuk jemë atje? Po sigur thamë që aji regjizori, ishte i zotit tha për gjëtuar. Rizori që jiri tani, Bjordi. A, Bjordi! Bjordi, dite nga dy gatime. Po, qikoj. A, Veneciana. Po, Bjordi më duke zikur, jiri mirë me Shqipën dhe pastaj rrugës e arroj Shqipën fare. Po, e paro, Shqipja është gjua ma e vështirë, Shqiptarët mundojnë si Shqipja është e kollajshme. No, ma e difiqile. E difiqile, Inglesja është e kollajshme, Italisht jam sot, gjua Shqipë është ama si gjua kinezë nga duke nga një se të thashun. Po, bilës, hala ime, hala Diana. Madje, do thosh, madje, jo bilës, se nga trojët me një fjallë tjetër. Po, madje, mos vashtë. Madje, hala ime Diana, nga njerë, nga trojët, edhe shkun akoma sot gabim lë me dhën.